Ajo është ka mbet në sistem e vjetër edhe nuk po ndrohet në raport me njëra tjetrën. Hyn në kuvend, Po. Lista Sërbe nuk i merr 10 deputet, po i merr 9. Nenad Rashiq hyn me Që i bie sikur herën e kaluar. Që i bie se sikur herën e kaluar, që është Lirë me qëtë rezultat vështirë që i merr Nenad Rashiq është 5.000 vota i ka. Po është 5.7, është shumë nalt e listës. Mirë, hajt ta marrim ta shpjegojmë pak, flasim pak për Jo, 49, 49 i ka, jo. 40.000 i ka lista sërbe, 5.000, ky i ka 11% të trupit votues sërbe, dhe i merr ashtu po, po, si të garantoj po ashtu. Po, kështu që ma një për përzgjedhje njëri. Jo, kjo s'është zgjedhje, kjo është edhe për Excel, Excel. Edhe kuvend për këto, leni jo marrë shumë gatë për këto se. Për çfarë pragu jeni du volë, vlla? Edhe çka kallzon, votuesi i Republikës Kosovës, njerëz që jetojnë në Kosovë, të popullit shqiptar, apet e kanë kthy rezultatin pak a shumë të shkurti i 2025-ës, nëse e kqyr në numër të votave, shqiptarët ma shumë kanë votu për partitë e opozitës se sa për Vetëvendosje. Unë nuk po them që ka me pas qeveri opozitare, po është sinjal prap. Sot janë shumë mësime, nëse kush don me marrë mësime, i merr mësimet. Kush don me vazhdu me inercion të deri djeshëm, nuk ka me përfundu mirë. Mësimet janë këto, duhet me ul me i prodhu Kosova duhet me pas qeveri funksionale, reformatore, edhe mos harroni asnjëherë. A pret ti që liderët ta kenë marrë këtë mësim? Për qeverinë e ardhshme, kush do që të bën, mes veti kanë me u marrë vesh për kërkesën e Shteteve të Bashkume për gazsjellësin. Kosova me u kyç në rrjetin e gazsjellësit amerikan në këtë pjesë të Evropës. Pa atë si kusht nuk ka qeveri të re, që këto qëtash po ta thëmë. Fal, Ilir, të lutëm, më duhet m'ju demantu, Ilir, të lutëm, të lutëm. Unë tash i referona raportit Departamentit Shtetit. Unë, në fakt këtë që më ka dorëzu unë si propaganduz, më duhet ta të lutëm. Jo, raporti.